Për të nisur me një ton pak më pozitiv këtë video, do të keni parë tashmë në lajme që numri të infektuarve ka përcyer nga 65 në 70 ditën e djeshme. Dhe kjo ndoshta më ka dhënë mundësinë që të isha infektuara numër 69. Edhe me këtë besoj se kuptoni që tashmë rezultatet më kanë dalë pozitive për virusin, po lajmërimi publikisht i kësaj gjëje nuk është qëllimi i videos. Këtë video nisa sepse vazhdoj të shoh në internet postime pafund që ankohen mbi ku diun shkeljen e të drejtave me karantinimin apo që nuk po i merr njëri parasysh pasojat psikologjike të të shëndruarit brenda. Edhe përveç kësaj, shoh vazhdimisht njerëz që po vazhdojnë jetën normalisht, domethënë dalin, lëvizin, dhe sidomos në lagjen time që tashmë është bërë i ditur që jemi të paktën dy vetat infektuar dhe kush e di sa të tjerë këtu. Pasojat psikologjike të të qëndruarit brenda në shtëpi, sidomos kur je i shëndetshëm, më besoni janë komplet të papërfillshme, krahasuar me pasojat që të lë të shikosh një familjar që ta merr ambulanca, një familjar me cilin do kesh kontakt vetëm telefonik për kushe di se sa kohë. Dhe përveç kësaj me pasojën që do kesh kur të të vinë të të bëjnë analizën dhe të trajtojnë si kur je literalisht një mbetje kimike. Sepse fundja në këtë pikë ke thuajse të njëjtën rrezikshmëri për të tjerët. Nuk kemi pasur kontakte me njerëz të infektuar, nuk kemi pasur kontakte me njerëz të ardhur nga jashtë, nuk kemi pasur kontakte me njerëz të cilët kishin shfaqur simptoma. Nuk e dim se nga kemi marr apo kur e kemi marr. Kjo do të thotë që tashmë nuk janë rrezik potencial vetëm ata persona të ardhur nga Italia apo persona që kanë pasur kontakte me ta, por shumë më shumë njerëz. Dhe është një rrezik të cilin ne nuk mund ta shohim, nuk e kemi përballë. Ky virus nuk është shaka, po ju a thot dikush që po vuan pasojat, po ju a thot dikush që ka dikë të shtruar në spital dhe po ja thot dikush që është karantinuar momentalisht në shtëpi me zero kontakt njerëzor. Nuk po hiperbolizoj kur them që ky virus nuk është luftë individuale së cilit prej nesh, është një luftë tashmë e gjithë njerëzimit dhe ne na duhet të bëjmë diçka shumë të vogël në krahasim me atë çfarë po bëjnë mjekët, infermierët, kërkuesit tani. Ne na duhet thjesht të rrim në shtëpi, të sigurohemi që të mos infektohemi dhe të mos infektojmë të tjerë, që të mos urrisim barrën këtyre mjekëve, këtyre kërkuesve, t'u lëmë atyre mundësinë që të mund të gjejnë zgjidhjen këtij problemi dhe jo të jenë komplet overwhelmed me trajtimin e personave të cilat thuaj se në 90% të rasteve e kanë marrë si pasoj e pakujdesis, qoftë kjo e të vetës apo të dikujt tjetër. Duke shpresuar që kjo video t'ju a bëj situatën pak më të prekshme dhe pak më reale, për të krijuar një farë sensibilizimi tek ju, duke qenë se tashmë është dikush që nëse nuk më njihni personalisht, më keni patur në rrjetet sociale për një periudhë të gjatë kohë dhe ndoshta i thit që differently kur është dikush që nje. Ju lutem qëndroni në shtëpi, ju lutem bëni kujdes maksimal, ju lutem telefononi urgjencën nëse keni simptoma. Dhe kujdesin nuk ju a them vetëm për veten tuaj, por edhe për të tjerët dhe tek të tjerët nuk përfshi vetëm familjarët e afërt apo ata që keni në shtëpi, por edhe çdo kënd tjetër, edhe një të panjohur rrugë, pasi këtu bëhet fjalë për përgjegjësi mbi jetën e tjetrit.